Më shumë se 30 persona janë shoqëruar dhe marrë në pyetje nga policia e Kavajës gjatë 24 orëve të fundit në lidhje me vrasin Astrid Gjepali dhe kunatit të ti, ndodhur një ditë më parë. Një pjesë të shoqëruarve janë me precedent penal dhe nga pyetja e tyre, efektivat policore shpresojnë të mësojnë më shumë rreth identitetit të autorëve të atentatit mafios të ditës së djeshme në afërsitë të Rogozhinës. Pista kryesore në hetim është ajo hakmarrjes që lidhet me 5 vrasjet e kryera nga Astrid Gjepali në vitin 97, në datat 15 dhe 16 qershor. Efektivë të policisë kriminale po hetojnë dhe aktivitetin e familjarëve apo të afërmëve të viktimëve të Gjepalit, pasi ka dyshime se mund jenë njerëz nga rrethi tyre familjar që mund të kenë gishtë në vrasjen e Gjepalit, i cili po kthej në qeli pas një leje 7 ditore nga autoritetet e Burgut. Ndërkaq kërkime në teren të policisë së Kavajës dhe Lushnjës janë përqendruar më shumë në kryqëzime të veçanta, ndonse dyshohet se autorët janë larguar nga zona ku ka ndodhur krimi. Në lidhje me dy të plagosurit të këtij atentati, Ilir Sukja dhe Marek Lemballiu, ata janë ende në spitalin e Durrësit, por jashtë rrezikut për jetën.